gjithë dhe miqtë e mi, uroj të jeni sa më mirë, si fillim uroj një muaj Ramazani sa më të mbarë. Zoti ju pranon lutjet. Unë tani jam nisur drejt Oslës për të takuar disa familjarë të mi. Dhe i lutem Zotit të shkoj rruga sa më mirë, por më mirë këtë punë e bën ky zotëria këtu. The one and only Ahmed Kalaja. Si e vllajmë. Është kënaqësi që të kemi këtë udhëtim bashkë. U takova rastësisht. Dhe si është e imi tërë. Dhe më tha që dhe unë jam drejt Oslës. Uroj muaj Ramazani sa më të mbarë. Ty edhe gjithë shqiptarëve. Si po të shkon ky muaj? Para gjithë duhet përgësoj që ke hapur kanalin YouTube. Faleminderit shumë. Sepse do të kesh edhe qasje të tjera me njerëz, do të kesh një qasje shumë të mirë. Duhet të jem me njerëzit në YouTube? Po patjetër, duhet të jetë. Edhe njerëzit duhet të jenë tek kanali jote. Faleminderit shumë. Ndërsjell. Unë amareta dhe do një pije nuk kam tani, po që ta bëj qokën për zbresi. Faleminderit shumë. S'ka problem. Pranojmë edhe me këstën, në vonesë. Është kënaqësi që të kaloj rrugën me ty, të përgëzoj për çdo këshill që na jep drejt live-it tënd. Dhe unë mendoj që Ramazani është një nga gjërat më të mira që mund të mbash në një vit. Ka nevojë. Unë nuk është se e kam mbajtur ndonjëherë, por e kam dëshirë ta mbaj, ndaj jam siklet, e kam dëshirë ta mbaj, por që duhet të jem dhe pak gati, duhet të jem dhe punë. Faleminderit shumë. Ja, do je për të pirë ti? Po ne nuk e pim. Kjo si bën reklam, o hoxha. Kjo zonja nuk e din se ne nuk e pim. Kështu që gjithmonë ka një herë të parë. Unë të këshilloj që ti ta provosh, sepse me të vërtet edhe pse do t'japim pak ndoshta lodhje, po do të dihesh sepse shpirti që e kërkon dhe njeriu e ka të nevojshme. Unë të them të drejtën, sot e kam nisur për ta mbajtur. Është ditë e parë. Dhe shpresoj ta mbyll me sukses këtë ditë. Inshallah. Për ditën tjetër nuk e di akoma. Shoh. Kështu që deri tani s'po më hajt buk. Kam rreth 4-5 orë që kam ngrënë. Ora është 7 dhe shpresoj se do ta mbaj. Inshallah. Sa vite ke qaqëron këtë? Unë të mbretën kam qysh 91-shin, pra i bjerë 30 sa vite. 30 sa vite? I kam provuar gjithë muajt në gjatë. Kam provuar gjithë muajt, sepse Ramazani lëviz 10 ditë. 10 ditë. Apo shtohet mbajtja e Ramazanit gjatë kohëve të fundit? Apo shtohen besimtarët, apo të shkojnë drejt besimit? Po, e vërtet. Kjo vjet re shumë, sidomos tek rinia. Edhe rinia studentore, do një rinie e cila edhe studion, edhe merret me shkencë, edhe përparon edhe çështën e besimit. Dhe është faktikisht një augur i mirë, është shenjë i mirë, është një lajm i mirë, ky se të rritet një rini edhe studentore, edhe me besim, do të thotë që Zoti na do të mirë. Po që, them të drejtën, unë kam shkuar në xhami shumë i vogël, para 6-7 vitesh, kur jetoja në Tebelen, por thjesht shkoja sepse kam besim në Zot. Por nuk është se dija të falesha me rregullat e Islamit. Thjesht kisha dëshirë, por një nga arsyet tani që ndoshta unë e besoj dhe e respektoj më shumë fen islame, është dhe përqasja që ti jep. Sepse të kam tekur kohëve të fundit, jo unë, po gjithë shqiptarët mendoj, dhe mënyra se si ti komunikon me njerëzit dhe e shpreh Islamin, të bën mos të ndihesh i friksuar kjo gjë, sepse mbaj më para kur dilni me shokët dhe rastisim që takonim dikën në rrugë që ishte musliman, falej në xhami, thoshin po mos i fol atij ashtu. Ri mbaj qendrim, do vend të atakojnë, po mos bësh akara, mos bë sigurisht terrorist, jo sigurisht një i zakonshëm. Ose ndoshta dhe në banda autoritet, ose rinte dhe vetë ndoshta po, dhe kjo, dhe
komunikimi jot që përcjell tek njerëzit është shumë i dashur, është shumë i mirë. Nuk të ndikon te kjo gjëja që të ta imponosh që ti duhet falësh, duhet besosh, duhet të mos bësh atë. A kjo është një islam hoxhe nëse nuk i zbaton të gjitha rregullat që ka islami? Rëndësishme është mos të mohosh gjë. Pra unë ndoshta nuk e bëj këtë gjë dot, por nuk e mohoj. Pra ta mohosh është problem shumë i madh. Ndërsa në momentin që ti e pranon, okay, kjo është e ka thënë Zoti, e ka thënë profeti i Zotit, edhe unë nuk e bëj dot vëlla, se jeta ime është e tillë, unë jam mësuar me këtë gjë. Pra nuk e mohon, je besimtar. Je musliman. Pra nuk është kusht që ti je musliman të bësh çdo gjë ose të largohesh nga çdo gjë. Dikush xheneti parajsa është me shkallë. Kështu që dikush fiton shkallën e parë, dikush fiton shkallën e dytë, dikush fiton shkallën e tretë, dikush është lart fare, pra ka vend dhe hapësira për të gjithë. E kuptoj. Ju nuk ka gjë se unë kisha qef që ti futesha islamit, po dua të ha, dua të pi, dua të bredh, dua të... Islami nuk është kundërsa, nuk tash, nuk ish, nuk bredh, është gjithçka. Por janë disa gjëra që nuk duhet të bësh. Po i bëhet nuk del nga feja. Nuk del nga feja. Bishaka. Hoxhe, atë ka rësisë ndonjëherë që njerëzit të shikojnë si Zot presin fatin nga ty? Po më kujtojnë se kjo Ku është si Zoti. O vëllai, o Zoti, të pudhin dorën. Ja. Ka ndodhur apo? Ja, nuk ka ndodhur sepse nuk e kemi dhënë këtë shansë, nuk e kemi ofruar sepse ka të bëjë edhe çfarë ofron. Okay. Pra, nuk e kam paraqitur ndonjëherë veten si zëdhënës të Zotit në tokë apo si. Po ka njerëz që kanë këtë lloj gjë, ku shef hoxhën ai mendon se Sot më ndihmo, ma bëjnë barë. Po, bëjnë barë tjetër, po është e vërtetë. Po mua nuk ka ndodhur. Po ti çfarë bën? Apo edhe po ka ndodhur ndonjëherë, ja kanë korrigjuar. E kanë korrigjuar. E kanë thonë, jam unë ai që ta sjell mbarsinë ose bekimin, por Zoti, duhet të lutemi Zotit pas. Po nëse t'japin ndonjë lek, Po tani dhuratat pranohen. Dhuratat I pranon dhe brenda, po tani tani. e shikoni si është fantastik. Daj të përgëzoj për të gjë. Se je shumë shok I mirë. Hoxhe, po veshjen a I keni veshje xhamie, veshjen e orë? Më fal që të ndërpres. Do një diçka për të pyetur? Po ja pra se jemi me Ramazan. Një gotë verë, e rova, më fal. Është pak. Po. Hoxhe, më thuaj pak, në përditshmëri del kështu thjesht apo duhet të dalësh me rrobat e hoxhës, sepse kur kam parë ligjëratat e tua, ke një veshje tjetër. Gjo, ligjëratat e xhumas vetëm, në përgjithësi pastaj ligjërimet e tjera ose referimet e tjera I bëjmë shumë me rrobat normale. Islami nuk ka ardhur që ti kaloj njerëzit në një veshje të caktuar. Njeriu duhet të vishë me veshjen e popullit të tij, të jetojë si jetojnë njerëzit në vendin e tij. Pra ne I përbajmë zakonit, traditës, I përbajmë jetës, sepse vetë feja ka lënë hapësira që njeriu përshtatet. Nuk është obliguar që njeriu të veshë atë rrobë. Pastaj pse të ndryshojmë nga njerëzit? Ti jemi si njerëz. Bravo. Mund të thash apo. Po kështu me të shkurtra del? Është të dalë po. Dalë, të shkojmë plazh për shkak. Dalë. Po kështu rrugë me të të shkurtra kështu dera. Jo, s'dalë zëvendësi. S'është në preferencët e tua, po duash del. Po, do të duash dalë, s'ka asnjë problem. I si të pjesë tani sikur të fola për kopure, del po duash, e ke me leje. Hoxha. Po do të bësh në pyetje ti, po pse mua vetë po bëjmë ose po ri sikur ke ardhe blendi fëmsio. Ma vetë, se qef jemi. Inshallah më Ti jemi më të kulturuar, kujtohet më të edukuar, se jemi drejt për drejt me njerëzit. Hoxha, po në dasmë shkon? Po shkojmë, kur ka rëndësinë familjare, shkojmë. Kurioziteti im është a hedh lek në dasma? Përmbani traditës, siç është traditë. Do me thënë shkon merr vallin e dajës për shembull, ja plas 500 në ball? 5 vjeçë. Faktikisht nuk prezantoj aty ku ka alkool. Nuk vi, por domthonë sistemi ne Shqipënia mesme çokën atë dhuratën e bëjnë ose para dasmës ose pas dasmës ose ditën e dasmës kur rastet fillojnë
Si vetë bëj qokën në shtëpi, u edhe para do të thënë çon zarfi dhe thua, unë nuk të vinë das. E po e kuptoj dot sa, po kjo është hoxh. E djo, unë edhe po shkoj në dasë tonë po çka bërva ki. Pas ka ikë hoxha. Jo, nuk shkon, ha? Që ka prish hoxha, pas ka lut me hoxha Ka që ikë hoxha. Po nuk shkon në das, po vërtet, ha? Jo, nuk shkoj. Das mund të ka, po nuk shkoj. Që ka. Po vjen keq se kisha bërë planin këtë verën për dasën, po kisha marrë sa këngëtar të mirë. Mendoj një herë tjetër di, po që Varet se si sillesh. fiks. Po me rrogat si jeni hoxha, paguani në çik. Ke lek, ti që ke lek ke një herë, është e sigurt. Po nga kuptoj ti që kam lek. Hoxha keni Keni pare? keni parë. Po jam si gjithë njerëz të bosh, që zotit kemi. Si gjithë njerëzit, unë s'kam, mos si modi. Dhe e qatua të jo, po dhe e qatua, ama se ju që qani, ju jeni më të rëzikshme. Jo, vërtet kjo s'gja, keni rroga në Po, xhami? o zhallarët paguën më shqiptarë, plus kemi ca bizneset tjera, do të thonë, tjera që merrem përveç le të themi rrogës së imamit. Po xhambaziteve punon në kuzhinë. Bishaka. Oje, po njerëzit a ka, nuk e di se si funksionon. Në xhami ka njerëz që paguhen që ndihmojnë. Po, ka njerëz. Veç ndihmës okay, po që që paguhen që mund të japësh një rrogë. Ka njerëz që paguhen në xhami, do të thonë paguhen stafin, paguhen kursin që kanë. Po mirë, a ndodh që të thotë dikush që unë nuk vi sepse më keni ulur rrogën në xhami shumë. Që po ndonjë tjetër çfarë edhe? Nisur mirë që zotit përgjithësi. Del shumë pas ditëve? Të dalë si dalë, për ti dalë. Po, oje, a ka ndonjëherë mund shanse që të harrosh të falësh, siç mund të harrojmë ne për shembull që harroj të hapu, harrojmë të shkojmë Takimin. në destinacionin ku kishim për të shkuar. Ndodh, është normal, si një të harroj. Ndodh? Ndodh. Dhe çfarë bën kur harron të falësh? Në momentin që kujtohesh e fal. Gjumë, në momentin që zgjohesh e fal. Pra nuk është aq e prerë situata që po çfarë ndodhi. Profeti alayhis salam tha, nëse ndonjëri për ju harron ose gabon, le ta bëj kur kujtohet. Pra nuk do të thonë sepse nganjëherë njerëzit kujtojnë që duhet falësh fiks, por nuk po falet fiks, nuk quhet më pas jo s'ka. Njeriu ka hapësira, ka tolerancë, ka shumë hapësira të tolerancës. Zoti të pret në çdo kohë. Absolutisht. Se fundja fundi nuk jenë institucione të lë drejtori. Zoti thotë kurdo që të mundesh, jam i gatshëm për të. Mjafton që ti të jesh dëshirën ta kesh, vullnetin ta kesh, Zoti do të thonë na shef neve se si jemi nga brenda. Është ajo gjëja që ti ke brenda vetes dhe e përcjell. Nëse ne gabojmë ose harrojmë, Zoti këtë na merr në strat. Sepse ai di shumë mirë që nëse bëjmë qëllimisht. Po për mua çfarë mendimi? Jam njeri mirë, çfarë energji të jap? Çfarë përcjell ti për shkakun? Ti ta dini edhe njerëzit. Ti jam mëlsim fare për Zot. Hapi për shumë i dashur shumë. Je mirë për Zot. Po s'na donte gjithë ato ja. S'ka gjë, duhet të ketë patjetër. As vllai s'më do, nuk e di çka ka. Ja, më së vllajën e këtë. Mos e përfol kot, mos e përgojë. Edhe mos marr me sy se na ka qenë. Jemi nga gjeri. Mos do të përgojëm njerëz të tjerë. Daçko. Kemi zemër. Uçe. Po a ke në rrethin tënd shoqëror njerëz ateist? Po që nuk besojnë? Kemi njerëz që nuk janë. Po. Përse ne do të thonë shkëputim nga një që nuk beson. Kemi shumë që janë besimit të tjera, kemi njerëz që janë agnostik, kemi njerëz që janë ateist. Agnostik do të thonë ata që do ka Zot, por fet nuk i besojnë. Po si është përqasja me ta? Dialog, muhabet, do të thonë që jeta shoqërore dhe jeta sociale është gjë vetë dhe jeta ose trajtimi i besimit ka raste që ne bëjmë debate dhe Po ka raste ndonjëherë që mund të thosh një, po i ka vëllai se s'ke punë me ne ti je në botë tjetër. Ja. Ë? Ne duam ta zgjojmë se çdo njeri brenda tij ka besimin. Çdo njeri që ka besim. Thjesht ne duhet ta ngacmojmë që ti zgjohet ai besimi brenda vetes. Kërkojmë edhe njëra dy shumë. Është me legë, është pas. Jo, mos më nëse se ti sa. Thank you. Ne nuk i hajmë, po çelim iftarin. Do të pish ndonjë gjë po them se këta. Çelim iftarin. Me këto të dyja do të çelim iftarin inshallah. Okej. Edhe bëj sikur s'ka e hap e çel iftarin me 2 çokolata. Hoxha.
Po, a ka ndodhur ndonjëherë që ke dyshuar në Zot? Jo, s'ka ndodhur. Herë më që shejtani nga fund njeriu Do thotë shejtani. Shejtani thotë po si do kush e krijon, nëse e bën, si ka mundësi, por shiqur Zoti ku të forca e besimit edhe e dijes me njëherë lufton për të ndjesë. Po që shejtani nuk pushon, nuk vazhdimisht mundohet që njeriu ta jetë në gracat e dilemës, lëshimit. Ndodh, është normale që të ketë njeriu nga Po, a ka ndonjë vend që nuk ka ateist, që nuk ekzistojnë? Avion është vendi që s'ka ateist. Pse? Po ashtu, që po të ndodhin turbulencat. Turbulenca. O Zot. Zoti i madh. O Gjithë o Zot. Janë këtu në avion se çdo gjë nuk beson, o Zot më ndihmo. Aty e kujtojnë Zotin. Po që, kisha edhe një pyetje tjetër. Prej, mund të push edhe ti mua, se e bëm si intervistë. Po je interesuar, po s'ti intereson fare çfarë bëjmë ne. S'ti intereson as puna jona, pa gëmja, s'po gëmje, kemja, s'kemja. Punojma, s'punojma. Tani jemi në kanalin tënd të YouTube-it. Që që jeti ai cili e drejton. E Zoti ta bëft mbar, e Zoti Amin, të amin. dhënë sa më shumë njerëz Gjithë dhe që bashkë. ndjekin që Amin. t'japës këto mesazhet e lumturimit. Amin. Ja se si ti i trajton gjërat. Sjellim një pozitivitet tek njerëzit, nuk mundemi tu busjeshjes për të mundemi tu prendojmë shumë gjëra, po ama një busjeshje u sigurojmë. një qeshje, busjeshje. Qeshje. E ke një qeshje. Varet ai qeshje me ne o gjë. Se bëre në një humor është shumë serios fole. Po dakord nuk tani po nuk qeshën, ata po qeshën. O gjë. Në qoftë se e ka menduar shumë herë këtë gjë. Edhe i vogël. Në qoftë se ka vetëm një Zot. Pse duhet ka shumë fe? Zoti, domethënë, po mas E ka pa ngushtë më duket. Ja. Zoti po mas kohë sjell profetët. Profetët kanë të njëjtën linjë, kanë të njëjtën gjë që e thonë sjell. Po thjesht koha sot është ndryshe, pastaj vjen koha tjetër që ka kushte të tjera, ka rrethana të tjera dhe feja duhet të jetë në përputhje me atë që jetojnë njerëzit. Për këtë arsye ka ardhur Ademi i pari, pastaj Nuhi, pastaj Ibrahimi, pastaj Musa, pastaj Isa. Pra çdo profet vjen në kohën kur gjërat kanë ndryshuar, kur gjërat kanë nevojë për disa rregullime, disa përmirësime. Pra ajo është një fe faktikisht, sa ajo është një Zot edhe një fe. Thjesht profetët shfuqizojnë njëri tjetrin. Pra për shembull themi ishte Abrahami, Ibrahimi, erdhi Mojsiu, Musa, ai u shfuqizuar. Erdhi Isa, Jezusi u shfuqizuar. Erdhi Muhamedi u shfuqizuar. E kuptova. Pra është një njëjta linjë faktikisht. Është një njëjta linjë. Kurse ka shumë feja është Thjesht janë profetë ndryshëm. thjesht janë profetët e ndryshëm dhe profetët shfuqizojnë njëri tjetrin. Nxjerrin nga ligji, do të thonë nxjerrin nga fuqia. Pra nuk është më në fuqi ligji i Mojsiut. Nuk është më në fuqi ligji. Po gjë po të ndodhë shumë për shumë, se jam shokur se edhe njerëzit, jo vetëm po edhe njerëzit, ju shikoj si të veçantë juve, jeni të veçantë në kjo botë. Se për mirë, se për keq nuk e di unë. Që jeni të veçantë jeni nga ne, ana. Për shembull, të hahet bukë, të hahet një ushqim që nuk është në Shqipëri, për drek për shembull. Do të që presh biletën të hipsh avionin, të hash darkë në Azi e të kthesh prapë. Jo, po s'kam gabitur. Çfarë? Ja, s'mund të. Po të thosh për shembull, shkon Bërzhit në farë, shkon Po të shikoj, aty edhe për çfarë? po shikoj që po të vjen çik gjumë. Po lodha? S'të bëra shumë pyetje. Ai gjë më ka bërë shumë. Thjesht doja, po sa ti të ke po pyetje, pash ishe në Mekë, besoj andaj nuk është se kishe fitër gjumë. Ja, më zinte gjumë kur bëja live. E ke para të që më zinte gjumë ishte? Ka bërë që ki lot. Po ja, ka dalë gjumë, kemi sifatë në kontrol. Pastaj kur jemi këtu në zë gjumë, Po kalon ajo 30 herë me ato ushqimin. nëse nga ty palë çokoladë i morëm. Po nuk mund të haun tani diçka. Fare? Apo e, deri në darkët.
Të vete në shtëpi të më gatoj mamaja mua, me ta shikosh ti. Po, Oxhe, po, me femrat, Femrat që i kemi, që janë. ke shumë, o? Ja me qa këtime, po pyet ti tani se sot, e s'ta. Kene i femrat, kene i shumë. Jam i martuar, I martuar? po më, I martuar. Kene i martuar se si së mora. Shumë. Kene i shajtje. s'ta. Nuk lejohet, e? As të takosh shumë. Ja, ca gjëra nuk më pëlqejnë mua. Kështu më mërzit mua. Mërzit mua atë. Është e vërtet, po Përtejsa ka femra është një qenie njeriu përtejsa shumë e ka të veçantë. pesën, përtejsa është lidhur domethënë, ai do të ri korrekt, ashtu siç do doshe ti tek krau tjetër, ato doshe ti që është e vërtet. Edhe Ço japsh, po marrësh. Kështu që si të bësh mendoj dhe unë se nuk futesh dot në gjunaje, këto janë gjunaje. Ta në gjuna. Qajet mbrapa do dali para, kështu që nuk bëhet ta bashkë. Femra është një qenie e bukur, një qenie e veçantë. Të lë pak të flesh Oxhe se shikoj që u lodhe të mbyllë syt. Të falenderoj shumë. Ky ishte Ahmet Kalaja, the one and only. Një nga njerëzit më të mirë që kam njohur dhe që më ka ardhur në jetë, është fat që takon në jetë. Që të falenderoj shumë. Ishte Davisi, ka hapur kanalin e ri. Po kaq kam bërë, si e thezi, e nisi fjalimi, ky është Davisi që ka bërë qytetin e Tiranës, ngriti në këmbë Zven Qemalin. Po se kam mbarur. Okej, më fal. Që është shpirt njeriu, përteja asaj që shihet në ekran është pamundësi fare për zotin. Je shumë e mirë ti që jam i miro. Faleminderit gjithëve që ishte pjesë e këtij podcasti. Ne do shihemi në video të tjera, sepse do kem personazhe të tjerë që do takoj dhe do bëj bashkëbisedime, pavarësisht se kjo u duk si intervistë, se Oxhas nuk i intereson se çfarë bëhet me jetën time, thjesht ne interesohemi për Oxhën dhe duket kush është njeriu mirë. Okej, do ta bëj. Po lere tani, është me të dhëna, nuk është me të thënë Oxhë. Po mirë, nuk ka problem, sa gjëra mësohet. Po, Kam parë që je shumë i apasionuar me këngë polifonike dhe mua me të drejtën ma tërheqë shumë këngë polifonike. Ashtu? Po si ke? Po këngat e ju nuk është gjuna? Jo, s'është gjuna. Jo. Kam dëgjuar për vërtet. Për zotin kam dëgjuar. Për zotin nuk është gjuna, po polifonike janë këngët më halal që ekzistojnë. Sepse janë me zë të gjitha, jo. E dëgjua ata? Po, Oxhë. Bile te këngët polifonike mund ta shkruash shumë halal, ke përsëri si ai ishi halal. Si ja ke nis me këngët polifonike? Atëre faleminderit që na këngë polifonike unë isha shumë i vogël Oxhë, kisha qejf të dëgjoja. Vonë, pasi më rastisi disa herë që isha pjesë e disa tavolinave ku këndoi këngë lapçe. Fillova ta përqafoja deri diku, rija mbrapa dritares së Pallatit të Kulturës ku grupi Labi të Epelenës këndonte dhe bëni prova për një aktivitet. Herën tjetër fillova të hapja dritaren dhe dëgjoja me veshje kështu, herën tjetër ata më morën brenda tek provat dhe i dëgjoja nga afër. Vazhdoja të mbaja ISO, herën tjetër këndova një këngë derisa e përqafova. Po ashtu unë e kam në gen këngë labe traditën, sepse gjyshim nga mamaja është nga Kurveleshi, nga krajini e Kurveleshit dhe është në fshati Gusmar. Aty kënga labe buron. Kështu që nuk ishte ndryshe si shkonte sepse gjyshi ka bërë historinë e tij atje, ishte shkrimtar. Dhe kur po shikonte që një filiz e vogël nga gjaku i tij po e përqafonte traditën këngë labe kështu, ma la amanet. Më shumë, po. Dhe më tha që Gjani Babës ndoshta, them tha që ta mbash dhe ta ruash traditën e këngës labe. Sepse tregon burrni. Dhe po mundohem që ta trashëgoj. Si quhet grupi juaj i këngës polifonike? Grupi jonë i polifonisë quhet Nektari Polifonisë. Jemi një grupe prej 8-9 vetash, mos gaboj. Jam profesionista çunat. Shpirti punojnë shumë. Shpirti i grupit. Shpirti i grupit.
Shkimi i grupit është organizatori, kryetari i grupit Mihal Kaçi. Është një djalë fantastik, është një nga këta. Ai është tamam shumë që mban traditën gjallë. Se ne ndoshta ndonjëherë i tekalojmë ca që e kupton me shaka. Por që ai është shumë i rregullt, është fantastik. Qyteti është fantastik dhe unë e du shumë me të drejtë. Dhe ai po e mban grupin. E mërzit në njerë, mërzit. Si ishte historia saj dritës, të lutem. Historia dritës. Portokallia e me ne këto. Ishim një Gjirokastër me grupin Lab dhe Mihali shumë i rregullt kur shkojmë në koncerte. Nuk do fare të bëjmë shaka, të dalim nga rrethi, na bën një rreth aty dhe nga këto ca që nuk duhet dini këto. Dhe duke dalë në skenë me grupin Lab, filluam këngën, morëm duart rokite nga njerëzit. Sa mbaron kënga performanca jonë, do iknim, po unë përballë kisha një dritë që më viste syrin, dhe sa mbarojmë ne, i them unë, o vlla, po fikeni këtë dritën se do të vinë shumë në fund të muajit. Njerëzit ndaluan një moment pauze dhe qeshën. Tani në skenën ne i qeshën, o kështu, bravo, shkoj mirë, ky tani ne duke u ndruar, ky plaste rrobat. O mjal, lëm rehat. O mjal, do më lini, lëm një rehat. Dhe shumë mjal, qa kjo, se po të shkojmë në rehat, çdo kem dhe i vi. Ne kemi ja për të kënduar, kemi ja për portokallirat e tua këtu. Po na bëni portokallira ku tani. Kështu që u mërzit edhe për shakan. Pyetje tjetër. Tani kujtë vetë për shpirtin? Po atëve. Okej, pyetje tjetër. I apasionuar mas poezisë. Ke mësuar shumë poezi. Po, poezin nuk është se jam ndonjë interpretues shumë i mirë, me thënë drejtën. Po që poezinë e kam qef. Kam qef djenjen, kam dhe mshurinë. Me thënë, futem në gjendje. Dhe është i mirë për Zot, është Allah. Një nga Pra të se njohë shumë pashas. Faleminderit vaj. Tani pyetje tjetër kam. Ti sot, në mëngjes, ke rënë në ballë sezë, pra fantastik. Po, është e vërtet. Si do duket? U surprizova në fakt nga vdekja se Qimbëri Hoxha, sepse kisha shumë vite pa u falur në xhami. Dhe më thotë që hajde brenda. Është që po nuk ti, eja brenda, ai sa di tha. Shkuam në xhamin Erinasi. Një xhami shumë e bukur, shumë e dashur, shumë e mbar, u ndjeva shumë mirë emocionalisht. Kishte njerëz që faleshin para udhëtimit dhe Hoxhës i premtova që unë nuk mund të të them, i thash që mund të fal 5 vakte, mund të mbaj këto rregulla sepse nuk i diet. Nuk i diet asnjëri, nuk ta premtoj këtë tash. Kur tha mos tuaj, kur mos tuaj kur. Por do ta respektoj fen islame sa të kem mundësi, respektoj Zotin në radhë parë, dhe në xhami do vi sa herë të mundem. Sepse vallai unë ndjeva shumë mirë. Nuk të kushton asgjë. Nuk jep as para, nuk shkon atë të puthësh dorën dikujt, as ti përulesh dikujt, i përulesh vetëm të madhit Zot. Drejt për drejt në Zot. Dhe kjo është vetëm një nga pikat më të forta që nuk po imponojmë as një këtu. Thjesht po them çka, po flasim atë që ndjejmë. Po bashkë. Mirë, ta bëjmë këtë gjë? Po. Kur ndodhin këto, le të themi, momentet që gjendesh përballë njerëzve, si e menaxhon situatën? Se unë për shembull ndodhem përballë situatave të tilla që njerëzit duhet ndalin kohën që tjetër. Për dita dhe unë, për mua është kënaqësi o gjë. Domethënë, unë po jetoj ëndrrën time. Me pak fjalë, e kisha qejf i vogël që mendoja sikur njerëzit do bëjnë foto me mua. Ndoshta vjen një moment që kam hallet e mia në kokë, jam i lodhur, nuk di unë se çfarë. Kjo gjë nuk duhet shmangur. Mendoj unë, sepse fundja jam nga ata njerëz jam aty ku jam. Dhe dy jam i përulur para tyre. Kështu që jam i gatshëm në çdo moment i takoj, të bisedoj me ta, të bëj foto, të bëj video, t'i ndihmoj nëse ka nevojë për diçka me mundësitë e mia. Kështu që jam falënderues Zotit për këtë gjë sot. Po
Po ne po varet e veti, po le që ti pranon Zoti. Mbreti. Dhuratën e Mbreti, po. Shumë. Të falenderoj shumë që ishe pjesë e kësaj bisede. Pjesë të kritikës. Sot nëse nuk ku flajë flina mua, se hotelet janë shtrita në Norvegji, kështu që shife vetë. Faleminderit gjithëve që na ndoqët. Ju përqafoj shumë dhe një herë ju uroj një vit të mbarë. Një vit të mbarë po ju uroj një muaj të mbarë Ramazani dhe shihemi në videot e radhës. Them mos të harroni të bëni subscribe në kanalin tim YouTube. Ju përqafoj të gjithëve. Kamet Kalan.